Departamenti i Gazetarisë dhe Komunikimit në bashkëpunim me Fondacionin Konrad Adenauer zhvilluan konferencën shkencore për edukimin mediatik në Shqipëri. Akademiku profesor Artan Fuga tha se sot shoqëria ka hyrë në një fazë të re, një fenomen civilizimi i ekspozimit të informacionit përmes medias online. Nga të dhënat që jep edhe Eurobarometri, po dhe dhënat tjera, dihet që mosha të reja, duke filluar që nga 15 vjeç e më tutje, preferojnë 71% rrjetet sociale për të marrë informacionin, pastaj emisionet e lajmeve në televizion 49%, pastaj në website 46%, pastaj fleshe në radio muzikore 33%, pastaj zbret. Drejtuesi i Departamentit të Gazetarisë dhe Komunikimit profesor Mark Marku tha se sot me edukimin mediatik po merren njerëz jo profesionist. Teksa kritikoi një projekt pilot që po përgatitet nga Ministri i Arsimit, që sipas tij po bëhet në mënyrë të gabuar pasi po përjashtohen ekspertët e fushës. Kush merret me edukimin mediatik në Shqipëri? Burokrat që quajnë të institucioneve publike shtetërore, duke qenë në piramidën e institucioneve vendimtarëse, mund të përcaktojnë edhe se çfarë duhet për arsimin edhe se çfarë duhet t'u jepet fëmijëve tan. Departamenti i Gazetarisë dhe Komunikimit për herë të parë në Shqipëri e ka hapur temën e debatit për edukimin mediatik me një konferencë kemi pasur në 2014. Me Departamentin e Gazetarisë ekziston ekspertiza e vetme në të fushë. Praktikisht po bëhet një projekt pilot, Ministri i Arsimit, ne jemi jashtë në kuptimin nuk jemi të përfshirë sepse askush s'ka përfshirë. Ekipi studiuesve në Departamentin e Gazetarisë dhe Komunikimit sugjeroi zbatimin e media literacy si një proces edukimi i përshtatshëm që kërkon një rikonceptim rrënjësor të kurrikulës, si dhe teksteve mësimore, teknologjitë reja të informacionit, trajnimin e vazhdueshëm të mësuesve të tjerë.